Temperaturat e larta të pazakonta për muajin prill goditën në Spanjën, pasi Agjencia Kombëtare e Motit parashikoi se shumica e vendit gjatë fundjavës do të përjetonte temperatura 5 deri në 10 gradë Celsius mbi normën. Temperaturat që kanë përfshirë Spanjën janë të ngjashme me muajin qershor dhe këto masa ajrore e kanë origjinën nga Afrika e Veriut. Unë nuk mendoj se kjo nxehtësi është normale në Spanjën veriore në këtë periudhë të vitit. Është vështirë të kuptohet se si në prill mund të kemi nxehtësi kaq intensive, u shpreh një qytetare spanjolle. Në Bilbao, që njihet për motin e tij më të freskët dhe me shi, banorët të huaj u shfaqen me veshje verore, ndërsa në qytet temperaturat shkuan drejt në 31 gradë Celsius. Për mua personalisht, që vi nga Anglia ku nuk ka shumë diell, është diçka shumë pozitive, u shpreh një turist nga Britania Madhe. Në Portugali gjithashtu temperaturat janë më të larta se zakonisht për këtë periudhë të vitit, me termometrin që arrin në 29 gradë Celsius në kryeqytetin e vendit Lisbon, sipas Agjencisë Kombëtare të Modit. Në zonën e Santarem është parashikuar që temperatura të arrin 31 gradë Celsius gjatë ditës së sotme.